Miqtë e mi, pjesë e kulturës së një populli është definitivisht edhe mënyra e të ushqyerit. Sa më e avancuar të jetë kjo, aq më i avancuar është edhe populli, nga se ai ka ditur të bëj zgjedhjen dhe ka ditur të bëj atë që është më e mira. Nuk ka qenë e kota ajo që kanë thënë Romak që dreka duhet me zgjatë 3 deri në 4 orë dhe në këtë mënyrë, ushqimi i mirë të i prejkë që të gjitha shqisat tona. E gjitha këto që i thash, shqisat, shien, kultura, ushqimi, kanë nga një specifik në vete. Kur jemi tek ushqimi, ka shien, ka aroman, ka pamjen, edhe ka këtë të fundit, unë do të thoja të katërtën, kur cakrohen gotat, prekim edhe ndjesin e fundit, ndjesin e të dëgjuarit. Dhe të gjitha këtë artë vërtet të veçant, e ka kuzhina franceze, e ka arti francez. Dhe për të promovu artin francez gjitha ndaj botës, neve kemi javët e frankofonis, e në kuadër të këtyre javëve kemi edhe javën e shijes franceze, Good de France. Dhe ne do të kemi knacin që sot në studio, pikërisht për shkak të këtyre javëve, të kemi njërin prej shefave më të mirë të kuzhinës franceze, më falni, shefin Christopher Tavernier. It's all right? It's okay, right? Dhe kemi asistentën e tij, Nathalie Richard Buiton. Okej, me Nathalie s'gabu. Është Lemania e cila do të na përkthej. Faleminderit shumë që jeni sot me ne. Atëherë, po flasim fillimisht për Good de France. Për një aktivitet që po promovon kuzhinën franceze, shijen franceze, artin, njërin prej arteve më të bukura të Francës, gjithandej botës, por edhe në Kosovë. On va d'abord commencer par parler de la semaine du goût de France. Donc en général, la culture gastronomique française, qui est vraiment un art qu'on peut dire dans le monde entier. Donc si on peut parler plus généralement de cette semaine. Alors, Goût de France, c'est la représentation de la cuisine française à travers le monde, sur des techniques de cuisine française qui sont reproduites dans différents pays. Actuellement, il y a environ 1000 restaurants, c'est ça, qui participent à la semaine Goût de France, qui a lieu une fois par an. Java Good France faktikisht është përfaqësimi i kuzhinës franceze, e cila është gjithandej nëpër botë. Aktualisht janë 1000 restorante, të cilët marrin pjesë në këtë javë, ku përveç ushqimit francez, do të pasqyrojmë, do të tregojmë gjithashtu për teknikat e punës, si përgatiten ato. Chaque année, il y a un thème. Cette année, c'est la Provence qui est représentée. Çdo vit, do të thonë, bëjmë ushqime me një temë, me një tematik. Si vjetë kanë përzgjedhur Provence, që është një region francez. Okej. Mirë, unë më parë numrova disa prej gjërave që e karakterizojnë një kuzhinë, unë do të thoja edhe që e karakterizojnë kuzhinën franceze, do të thotë shija, aroma, pamja dhe ajo eleganca, pjesa e servimit të krejt ushqimeve. Po du me ditë nëse ka edhe diçka tjetër që shefi do donte të shtonte sa i përket asaj që e caractérise këtë kuzhinë. Quand on parle de la cuisine en général, mais également de la cuisine française, il y a beaucoup d'éléments, beaucoup de sens qui nous viennent à l'esprit, comme le goût bien entendu, le toucher, mais également le son, l'arôme, le moment où les deux verres font ce petit son qui est très agréable. Mais est-ce que vous pensez qu'on peut encore rajouter d'autres éléments qui caractérisent encore plus la cuisine française? Oui. C'est beaucoup moins drôle, c'est le travail. Po është diçka pak më e vështirë, pasi që është puna që kërkon kuzhina jonë. En fait, tout le travail en cuisine française aujourd'hui, c'est d'arriver à prendre un produit de très bonne qualité et qu'on ait l'impression qu'on ne l'a pas touché, mais qu'on l'a rendu encore meilleur. Thonë, këtë puna e kuzhinës franceze qëndron në faktin se duhet të marrësh një produkt kvalitetit shumë të mirë, shumë të cilësor, të punosh shumë në të, edhe në fund duket që nuk i bua asgjë. Do të thonë që i bua edhe më të mirë, po të mbetet ashtu në gjendjen e parë. Okay. Donc ça demande du travail, de la technique et de refaire sans cesse pour s'appliquer au travail. Do të thonë kërkon gjithsesi punë shumë teknike dhe çdo herë më tepër të punosh, që çdo herë të bësh edhe më i mirë në punën tënde. Parce qu'en fait aujourd'hui la cuisine c'est quelque chose qui est bien mis en valeur. Do të thonë kuzhina tani është një gjë që valorizohet shumë mirë. Mais on valorise les photos, l'image, les émissions de télévision. On oublie juste de dire qu'il faut vraiment beaucoup de travail en dehors de tout ça. Po se zakonisht tash valorizohet përmes imazhit, fotografive, televizioneve, po gjithsesi duhet të keni parasysh se duhet kuptoni se sa punë bëhet për të arritur atë rezultat.
Mais une fois qu'on a fini le travail, on peut faire le bruit avec les verres sans problème. Sigurisht e kur kryhet puna, mandej është ajo kënaqësia e gotave që cingrojnë edhe takohen në një zhurmë shumë e mirë. Mirë. Natali, kur po përgatitesha për bisedën, unë pata rast të lexoj që kushina franceze është ndër më të përparuarat, ndër më të pasurat. Dhe për këtë gjë ju kanë lakmi që gjithë popujt e botës. Ndaj them që nuk po e teproj që po ja japim gjitha këto lavdata kuzhinës suaj. Quand je préparais l'émission, en fait, j'ai lu que vraiment la cuisine française, tout le monde envie votre cuisine. Vous êtes vraiment la cuisine la plus avancée. Et est-ce que, à votre avis, c'est mérité ou est-ce que... Alors, c'est mérité, mais on a surtout la chance d'avoir beaucoup de cuisines différentes dans différents pays autour de nous, et notamment au Kosovo. Et c'est vrai que grâce à nos voyages, on s'en inspire et on crée des plats où on travaille des saveurs. Et voilà, donc je pense que oui, en France, on a la chance d'avoir ça, mais il n'y a pas qu'en France qu'on y arrive. Pajtohem që kem shumë fat që ta kem një kuzhinë të tillë, të përparuar edhe të përgatitur shumë mirë, po me kuzhinë të tjera, përmes udhëtimeve që i bëjmë, çdo herë zbulojmë shije të reja dhe frymëzohemi prej kuzhinave të tjera për të prodhuar mandej edhe recepta të reja dhe shije të tjera. Okej. Këtë përfundim që e thash më parë erdha prej faktit që mësova që për kuzhinën franceze, jo vetëm që janë inspiru kuzhina tjera botërore, kultura tjera botërore, por kanë marrë edhe emrat të cilat përdoren në këtë kuzhinë dhe i kanë vendosur si pjesë fjalorit tyre. Sidomos anglezët nga ajo që pash ishin ata që kanë kopju, nëse mund të themi kështu kushtimisht më shumë. Tazë derit, për deri sa nuk është i preri, thojmë peg, por që më pas, kur futet në kuzhinë, a merr një tjetër emër, prak, dhe më thënë, po shëndrohet në frangjesh, mandej e njëjta me pulën, me chicken. Është këgja interesante kjo pjesë. Que vous êtes beaucoup inspiré par les cuisines étrangères, on va dire. Mais moi, si j'ai bien compris, c'est que les autres cuisines sont beaucoup inspirées, bien entendu, par votre cuisine, mais également par la terminologie. Si on prend l'exemple de la terminologie anglaise, quand ils vont dire porc, qui vient plutôt du mot français, en fait. Alors, en fait, il y a plusieurs raisons à tout ça. Déjà, les produits, il faut savoir qu'il y a plein de produits de cuisine française qui ne sont pas du tout français. Le maïs, la tomate, certaines carottes, il y a plein de choses qu'on n'avait pas en France. Ka disa arsye për këtë. Sigurisht se shumë produkte të cilët i përdorim na tani për ushqimin tonë janë produkte që nuk kanë qenë franceze në start. Si që është domatja për shembull ose misri, ato i kanë qenë produkte që kanë qenë vendeve tjera. Voilà, donc on a importé des colonies, d'autres rencontres commerciales. Ensuite, on a une vraie histoire de cuisine, puisque les recettes ont été codifiées il y a plus d'un siècle, pour que les cuisiniers professionnels puissent avoir un livre pour travailler avec les techniques, pour qu'elles soient similaires d'un établissement à un autre. Et on est le seul pays à avoir fait ça aussi précisément. Me thonë na këto produktet përveç kolonive gjithsesi, por edhe përmes tregtisë ndryshme i kena zbulu, edhe para 100 viteve, para një shekull, jemi të partë edhe të vetëm që i kena bërë kodifikimin e recepteve tonë, që shefat tonë të kuzhinës të kenë një metodë të njëjtë edhe të përgatisin në mënyrën e njëjtë kuzhinën tonë. Et la plupart des chefs étrangers sont passés par la France, soit pour leur formation, soit dans le cadre de leur métier. Mais c'est vrai que les termes techniques sont assez similaires. Moi, j'arrive sans trop de problèmes dans une cuisine n'importe où en Europe à discuter avec les cuisiniers si on parle que de cuisine. Dès qu'on va parler une autre langue, je ne parle pas, mais que de cuisine, on se comprend très très vite. Oui. Shumica e shefave të kuzhinave botërore të mëdhej kanë kalu ka Franca faktikisht për trajnimet e tyre ose përgatitjet e tyre profesionale dhe janë bazuar në librat tonë dhe është fakt që terminologjia teknike thuajse çdo herë bazohet në terminologjinë tonë. Thonë kudo që shkojnë në përbot nuk kam as pak problem për me komuniku për teknik gjithsesi për kuzhinë me kolegët e mi. Okej, atëherë kjo të thotë që edhe kjo kuzhinë kaq e madhe, kaq e rëndësishme e artit botëror, do thoya, ka marrë diçka nga artet tjera të kulinarisë. Më intereson të di nga ajo që kuzhina franceze ka marrë prej të tjerëve, çka do të veçani? Donc, si je comprends bien, vous avez donc vous êtes inspiré également de la cuisine internationale. Qu'est-ce que vous voudriez justement donner vraiment un exemple un peu plus spécifique de ce que vous avez d'une inspiration? Ou de la cuisine française en règle générale? Për sa i përket receptave tona, do të thonë na personalisht, apo kuzhina franceze në përgjithësi? Kuzhina franceze dhe receptave. En général, les vôtres aussi, mais en général la cuisine française. Alors, il n'y a pas de recette précise. Je peux prendre un exemple simple.
On revient d'Asie, on était en Asie il n'y a pas très longtemps, au Vietnam. Et c'est l'inverse en fait qui s'est passé, c'est que là-bas, les Français ont été pendant un siècle, il y a 75 ans, il y avait les Français là-bas. Et on a un plat français qui est du ragoût de bœuf cuisiné avec des carottes. Më thonë është francezët kanë qenë, do me thonë, në Vietnam deri para 75 vjetëve. Më thonë është do me thonë është një recept franceze që ka mbet atje, që është si ushqim me mishviçi me karota. Les Vietnamiens ont fait le même, en rajoutant des épices, des aromates, des choses comme ça, et c'est devenu un ragoût vietnamien bœuf-carotte. Do thonë edhe vietnamjes tanë faktikisht këtë receptën e kanë ripunu duke shtuar mëlmesa të erza të ndryshme dhe tash është bërë recepta e njëjtë, po në metodë à la vietnameze të thënë. Chez les Vietnamiens, il y a une soupe qui s'appelle pho. Është një supë në Vietnam që quhet pho. Qui est du bœuf avec des légumes et tout ça. Et en France, on a le pot-au-feu. Më thonë, në Francë ekziston, do me thonë, është një farë përzimje e perimeve me mish të viçit, tek ne thirrët pot-au-feu, kurse vietnamezë kanë quajtur pho. Paul Bocuse, qui est un cuisinier décédé mais qui était très très célèbre, a goûté cette soupe et est revenu en France et a rajouté un petit peu de gingembre, un petit peu des mêmes épices que ce que les Vietnamiens mettaient dans leur plat. Mais c'est resté un pot-au-feu français. Et il a pris un petit peu. Donc c'est plutôt un échange que de simplement prendre. Nuk sa më i tregu që është më shumë shkëmbim i njohurive se sa një frymëzim ose një recept të kopjume. Thonë Paul Bocuse që ka qenë tash ka ndru jetë, po ka qenë njëri prej shefave më të mëdhej francez, kur ka shku në Vietnam, kur e ka kërku këtë supën pho, e ka po që shija ka ndryshu, i ka marrë ato mëlmeset edhe ja u ka shtu supës tonë faktikisht, po i kanë bërë kombinime. Dhe këtu po du me mbet, në kuzhinën franceze njihet ajo që ushqimet tradicionale kryesisht mbështeten në kombinime të thjeshta, në përbërës të thjeshtë që më pas na e dhojnë atë shijen e jashtëzakonshme. Por që të bëjmë këto kombinime, të bëjmë këto ndryshime, unë them që duhet pasur edhe guxim, apo jo? La cuisine française est réputée justement pour avoir une combinaison d'aliments, on va dire, simples. Donc une combinaison d'éléments simples fait un plat gastronomique français. Oui. Pour arriver à ce résultat, je pense qu'il faut être assez... il faut oser. Est-ce qu'il faut peut-être avoir de l'expérience? Oui, alors il y a les deux. En fait, il faut oser un petit peu, mais il faut avoir la technique. C'est comme écrire un livre. Duhet gjitha, sigurisht duhet me guxu, me pas guximin, duhet me pas teknikën, është njëjtë sikur me shkruajt një libër. Si on ne sait pas faire les lettres, nëse nuk din me shenu shkronjat, si on ne sait pas après écrire un mot, mandej duhesh me shkruajt fjalën, on ne peut pas écrire un livre. Sigurisht që nuk kim ditë me shkruajt libër. La cuisine, c'est pareil. On apprend les lettres, les mots, et après on commencera à écrire un petit peu. Et peut-être un jour on fera un livre. Vonë hap pas hapi, njerë kemi mësu shkronjat, fjalit, e ndoshta do të arish me bëu edhe një libër më vonë. Mirë, ka nevojë që ti rregulloj mikrofonin përkthyesës? Okej, mirë. Po e bëj një punë tjetër tani? Mirë, është në rregull, po ja që don kjo punë pak ka delikatesë edhe kjo punë. Mirë. Okej, të flasim pak edhe për kombinimin e shije. Për shembull, kohëve të fundit kam pas mundësi të shoh njerëz që preferojnë me hëngër pul të ëmbël, ose njerëz që kombinojnë shijen e djegës me shijen e ëmbël. Ta zë para një kohë kam pas në studio një tjetër shef që më propozoi të haja djath me rrush të karamelizuar. Me fjalë, sa po ndryshojnë kërkesat e njerëzve, si duhet sillemi këtë rast, sa janë veçanta këto shije. Il y a un changement en fait dans le goût des gens. On voit qu'il y a une combinaison des saveurs, du sucré avec du salé. Elle dit, j'ai eu également sur mon plateau un chef qui m'a proposé de manger du fromage avec du raisin caramélisé. Que savez-vous justement de cette tendance, de ce mélange de saveurs? Alors, si on veut rester sur le fromage, on a en France, on le fait aussi en mélangeant un petit peu le sucré et le salé. On a une région très belle qui s'appelle le Pays Basque dans le sud-ouest de la France. En France, do me thonë për sa i përket djathit, pasi që është veç edhe një veçori e vendit tonë, kemi një region që është në jug perëndim, që quhet le Pays Basque. Et on mange du fromage, un fromage de brebis avec de la confiture de cerise noire ou avec du piment d'Espelette, qui est un piment qui est fait dans cette région. Do të thonë edhe aty përzihen faktikisht djathrat me xhem apo edhe me spec djegës faktikisht, që është prodhimi i atij vendit. Voilà, après on mélange.
Ouais. Flasim pak për këto kombinimin e shije. Mais plutôt justement cette tendance d'un mélange de saveurs que les gens maintenant, c'est plus comme autrefois où on mangeait sucré, salé, mais qu'il y a vraiment on mélange. Oui, on mélange, mais c'est plus tendance parce qu'aujourd'hui on a les médias, on a Pinterest, YouTube, Facebook, Instagram, tout ce que vous voulez. Et en fait, c'est devenu très tendance d'essayer de manger ce qui ne correspond pas à ce qu'on mangeait avant. Unë mendoj më shumë se është më shumë çështje e trendit. Tu marr parasysh se kemi rrjetet sociale, internetit edhe tash është bërë si trend që mos të veprojmë ashtu siç kanë vepruar para nesh, domethënë gjeneratat e kaluara. Maintenant, je vous avoue que une blanquette de veau traditionnelle, très bien faite, ou un mélange de graines de chia, courge et sucre de palme, je prends la blanquette de veau. Unë gjithsesi për sa më përket mu, personalisht, domethënë nëse më propozojnë dy receptat, receptën tradicionale franceze me një recept tani që bëhet me përzimje të farave, të perimeve, të pemëve, sa më përket mu, unë e zgjedhi receptën tonë tradicionale me misht viçit me një salcë të mirë. Il y a plus de travail et plus de goût. Ka shumë më shumë punë, po ka shumë më shumë shije. Okej. Që do të thotë jemi të parimit që truhet ajo origjinali, ajo të cilën e thatë edhe më parë që është trashëguar e më pas ka pasur edhe kombinime aty këtu, por që shija mbetet ajo që ka qenë fillim. Donc vous pensez que c'est mieux de rester sur les recettes traditionnelles, peut-être en apportant un peu plus de goût, avec, comme vous avez dit, un peu d'épices ou de... On va prendre un exemple simple. Est-ce que vous connaissez la crème anglaise? Për shembull, po e marrim kremën angleze, nëse e kishi ju. Au début du XXe siècle, on mettait pratiquement 500 grammes de sucre pour un demi-litre de lait. Do me thonë fillim të shekullit, do me thonë për afërsisht gjys kile sheqer për gjys litër tamël. Aujourd'hui, on met à peu près 150 grammes. Tani janë 150 gram sheqer. Do thonë e kanë ulë sasinë e sheqerit. On la cuit à 84 degrés pour être très précis. Zihet, do me thonë në temperaturë 84 gradë. On utilise du lait entier. Me të shumë me ngjyrë të plotë. Si possible avec des produits bio. Me produkte bio. Et on a une recette qui existe depuis des centaines d'années, qu'on a modernisée, mais on ne l'a pas transformée en y ajoutant des bonbons ou de la fraise tagada ou je ne sais quoi. On est resté classique, mais c'est bizarre à dire, mais c'est classique, mais très moderne. C'est adapté à notre période. Është çuditshme, por është një recept shumë klasike, domethënë me qindra vjet përgatitet, po është modernizuar, domethënë nuk I kanë shtu bombona apo drellza, diçka ka mbet, është modernizuar, po ka mbet po origjinale. Mirë, flasim pak edhe servimin që është pjesë e kuzhinës franceze, unë themi që është ndër më të dalluarit edhe më I kopjuarit prej të tjerëve. Me përjashtim të asaj që nga ajo që di supën francezët e pinë në fund, jo siç bëjmë ne të tjerët. Donc on va parler un peu de la dégustation, de la façon comment on sert les plats, parce qu'à mon avis c'est vraiment un art que tout le monde copie de nouveau. Peut-être uniquement la soupe, elle dit à ce que je sache, vous buvez la soupe à la fin du repas. Moi, Ah non, en fait c'est le potage est servi au début. Soupën në fillim të ushqimit. Mais on a des plats comme la bouillabaisse, comme le pot-au-feu où le jus de cuisson est servi également comme un potage pour commencer la préparation. Po janë disa recepta tjera, për shembull ku mirët longu, për shembull I mishit kur zihet, ajo lihet për në fund ku përgatitet, domethënë ato është pak e një veçanti. Ne flasim për servimin, këtë në fakt doja të dija më shumë. Après il y a une chose qui est très française, c'est l'ordonnancement des plats. C'est-à-dire que c'est ce qui est au patrimoine immatériel de l'UNESCO. C'est pas la cuisine française, c'est l'organisation du repas à la française. Në trashëgimimin të UNESCO-s, domethënë është mënyra se si organizohet, domethënë një tavolinë, një shujt franceze. Domethënë nuk janë receptat, po është kjo farë renditja. Voilà, donc c'est extrêmement codifié avec les hors-d'œuvre, les entrées, les plats. On est le seul pays à avoir mis ça en place. Do thonë I vetmi vend faktikisht që e kena implementuar këtë metodën me paragjedh, me ushqimin, domethënë të renditën sipas një kodi. En même temps, on est le seul pays où les gens passaient 4 heures à table pour le déjeuner. Po tu marr parasysh se ndoshta jena I vetmi vendit, I vetmi popull që rrin 4 orë duke hangër drek. Okej, mirë bëj. Mais c'est bien. Okej. Nathalie, kam lexuar që në Paris ka qindra restorante, secili është më I veçantë se tjetri, po unë po du me u ndal edhe me specifiku restorantin Chez Martin. Është ndër më të mirë apo kam gabu? Il y a des centaines de restaurants à Paris et le restaurant Chez Martin, c'est ça? Est-ce que c'est un des meilleurs selon toi? Alors, moi je ne le connais pas ce restaurant. Mais restaurant Chez Martin. Po.
Lexova që është tipi të restoranteve që për me shku edhe me dreku aty të duhet të paktën 2 muaj më parë të bësh një rezervim. Dhe sepse ka gjithsej 7 tavolina ai restorant, nuk ka. Il est tout petit, à 7 tables uniquement, et pour aller manger chez Martine, il faut réserver 2 mois à l'avance en fait. C'est un restaurant français traditionnel? Traditionnel de Sta Francese. À Paris, oui. D'accord. Il y a des dizaines de restaurants comme ça. En Paris, il y a une vietra restaurant à Tila. Vous avez chez Pascal Barbeau à l'Astrance, il y en a plein qui sont tout petits. C'est une tendance aujourd'hui. Pour 3 raisons. La première raison, c'est le coût du mètre carré à Paris. La deuxième, c'est la difficulté de trouver du personnel. Et la troisième, c'est d'avoir des produits ultra frais pour faire rapidement une cuisine très très fraîche. Donc on ne peut pas faire pour 150 personnes, il faut pour un petit nombre. Donc il y a beaucoup de restaurants comme Martine, chez Martine, c'est des petits endroits. Maintenant, en France, vous avez des chartes, comme par exemple les maîtres restaurateurs, où vous pouvez aller n'importe où. Vous êtes assuré qu'ils font une... J'ai pas dit que c'était forcément bon, ça c'est à vous de juger, mais en tous les cas c'est une cuisine honnête, c'est-à-dire qu'ils cuisinent, ils achètent leurs produits, ils les transforment et ils vont vous faire des produits frais, parfois extrêmement simples, parfois très compliqués, mais en tout cas toujours dans le souci que le client prenne du plaisir à venir manger. Mandej gjithsesi është edhe procedura, është statuti I kuzhinierëve francezë, domethënë gjithë andina për Francë, kudo që shkon nëpër restoran, I ki ata kuzhinierët që e kanë nënshkruar, që kanë adheruar në atë statut edhe je I sigurt. Tash mandej është edhe puna e shijës, ajo secili nuk do të thotë çdo t'i pëlqen, po jeni të sigurt që produkti është I freskët, I mirë, përgatitja u bë sipas teknikave tona, domethënë I keni të sigurt. Okej, mirë. Kristof e njohim edhe si të themi bashkëthemeluesi I faqes 750 gram e këshillëdhënës I shumë, madje edhe krijuesi librave për kuzhinën, për recepta. Por sa është e vështirë, ose më mirë të themi, të bëjmë një krahasim si është të shkruash një recetë në kuadër të një libri dhe si është atë ta realizosh brenda kuzhinës. Po besoj që mund të jetë pak më e vështirë kjo e dyta që ta shkruash. Donc on te connaît aussi Christophe avec ta page sur le website, 750 grammes. Également on sait que tu fais des livres et que tu fais également tes recettes et que tu conseilles beaucoup de gens qui te posent des questions. Alors est-ce que c'est plus difficile de préparer une recette, de la présenter ou de cuisiner dans ta cuisine et de faire tes plats? Donc on a les deux personnalités de Christophe. Alors ça dépend de ce qu'on fait en fait. C'est très agréable d'aider et de conseiller les gens. Maintenant, ce n'est pas du tout le même travail que de créer une recette. Demain, par exemple, on a un événement autour du foie gras avec l'ambassade. Là, on va faire des recettes, on a besoin d'être très précis. J'ai pas le temps d'expliquer quand je fais ça. Voilà, Kretë zanat tjetër. Për shembull, nesër e kemi një event me ambasadën franceze ku do të përgatisim, domethënë ushqim me foie gras. Aty duhet të jesh shumë preciz. Domethënë aty nuk kam kohë unë me ju shpjegu njerëzve dhe mi këshillu. Quelques jours après, on part tous les deux faire dans une école pour les petits. On va faire des gâteaux, enfin un dessert avec eux. Là, on va leur expliquer, on va parler des fruits frais, on va parler des produits laitiers. Donc les deux vont ensemble en fait. Les deux vont ensemble, c'est juste ça dépend des moments. Unë edhe kena me shku mas 2-3 ditëve edhe në shkollë, ku kena me punu me fëmijë të vegjël, atëherë sigurisht do të marrim kohë me ju shpjegu çka është ushqimi I freskët, çka është recepta. Thonë këto janë kompatibile, janë dy zanate të ndryshme, por me të cilët duhet gjithsesi mi kombinu. Okej, mirë. Të flasim pak edhe për eksperiencat që ai ka pas Kosovë. Ne e thash edhe më parë që kemi pas kënaqësinë me pas edhe më parë në emisionin tonë, që do të thotë që shefi veç ka qëndruar në Kosovë. Ka provu ushqimet tona, jam mos e bindur. Cili është mendimi I ti? Donc l'expérience au Kosovo. Donc on sait que tu es venu plusieurs fois au Kosovo, tu es déjà venu dans mon émission, on sait que tu as goûté les plats kosovars. Alors qu'en penses-tu? Alors sur le pays en lui-même. A të flasë edhe për Kosovën, çfarë mendoj për Kosovën? Dès qu'on arrive de l'aéroport et qu'on monte dans la voiture, on a l'impression que vous construisez tous les jours. Kur të mrinë në Kosovë, si të hypshën në kerë, duket se vazhdimisht jeni në lëvizje, jeni të ndërtu. Donc ça, c'est assez surprenant, cette énergie, enfin ça bouge quoi, c'est vraiment un pays qui bouge. Vazhdimisht ka énergie të shumtë. Après, sur les plats, sur la cuisine kosovare, on a eu la chance la dernière fois, avec Nathalie, de se retrouver avec Géraldina, qui nous a fait goûter 78 milliards de plats.
je crois, à peu près. Fatin herën e kaluam, domethënë me Natalin, kemi qëndruar me Geraldinën, e cila na ka shtimi shiu një 78.000 lloje ushqime kosovare. Et à chaque fois, Çdo herë, vraiment, dans chaque plat, on était capable de retrouver, alors je vais dire de cuisine française, mais c'est pas le bon terme, on était capable de retrouver des parallèles entre votre cuisine et notre cuisine. domethënë çdo ushqim që i kena provu atë ditë, domethënë për çdo njërin kemi mujt me bëu një far paralele me shijet tona. J'ai oublié le nom déjà de la recette, mais tu sais, c'est les grandes feuilles de... Pite, le pite. Mais avec du lait, du fromage, un mélange, et on cuit Pite. tout. Voilà. Nous, on a quelque chose qui s'appelle la quiche lorraine. À 2-3 détails près, c'est pareil. Për shembull, kur kem kërku pitën, faktikisht i përngjan shumë, vetëm janë disa detaje, po shumë i përngjan një ushqimi tonë që quhet quiche lorraine. Pour un client, il va te dire non, ça c'est comme ça c'est comme ça. Ok. Mais pour nous en cuisine, les techniques qu'on utilise, c'est à peu près similaire. Et il y a plein de petites choses comme ça. Klienti, ai që e provon do të thotë nuk ka krejtësisht e njëjtë, po për neve që të flasim më shumë për teknikë, që punojmë nëpër kuzhina, domthonë e dim se është diçka shumë e ngjashme me ushqimin tonë. On a fait plusieurs pays, plusieurs continents, on s'est promené dans quand même quelques cuisines. La réalité, c'est qu'en fait, c'est pas le cuisinier qui décide, c'est le produit. Si tu as une tomate au Kosovo, une tomate en Chine et une tomate en France, eh ben on va voir que à des détails près, c'est pas le même assaisonnement, c'est pas, mais le gros de la recette, c'est pareil. Me thonë, kem pas rastin, kem pas fatin që të udhtojmë së bashku me Natalin në shumë vende të botës dhe çka duhet kuptoni se nuk është kuzhinieri ai që vendos receptën, po është produkti. Thonë ta marrësh një domat faktikisht në Kosovë apo në Francë apo një vend tjetër, faktikisht domatja ka me kërku se çka duhet bëhet me ta. Et après, il y a les petites techniques qui font que c'est une tomate qui devient une tomate de cuisine française ou de cuisine de Kosovo, de cuisine de... Voilà. Mendoj ndo tekniket vogla që e bën që do të jetë më shumë një domat kosovare apo një shije franceze, po faktikisht gjithmonë është diçka e ngjashme. Ok. Po për Nathalie? Et Nathalie, le Kosovo, les plats kosovars? Alors oui, ça a été une belle découverte. C'est vrai qu'on retrouve des techniques similaires entre la France et le Kosovo. Moi, ça a été plus le poivron qu'on retrouve énormément dans beaucoup de plats ici. On l'utilise en France, mais c'est plus par région. On va l'utiliser beaucoup dans le sud-est de la France ou un peu dans le sud-ouest. Mais au Kosovo, j'ai l'impression que c'est vraiment le produit phare. Ka qenë, më thonë, kënaqësi, ka qenë një përvojë shumë e mirë Kosova, veç për mua, më thonë, është puna e specave. Po më duket se është tamam ushqimi që përdorni gjithandej në çdo ushqim. Tek ne në Francë janë disa regione që i kanë për kulinarinë e saj, kurse në Kosovë çdo ushqim duke se duhet të ketë pak specën ta. Donc là, je compte pas. On peut pas préparer son poisson ici. Mais certaines techniques que vous adaptez au poivron, nous on peut les remettre sur des oignons, on peut les repasser sur d'autres légumes qu'on a en France. C'est pour ça que c'est marrant de venir dans d'autres endroits, parce que tu repars toujours en disant tiens j'ai vu ça, c'était pas mal, on va essayer, et puis après on bidouille et on arrive à quelque chose. Neve është shumë me rëndësi dhe shumë me interes kur të vim në për vende tjera, do me thonë do gjanat që i boni ju me speca, na mandej mundemi mi kombinu, mi kopju për do një perim tonë, do me thonë që i pregadisni specat, na i pregadismi teknikën e njëjtë për kjep ose për diçka tjetër. On parle du poivron. Ouais. On va faire un repas pour Goût de France, nous, et en fait on va utiliser le ajvar à la place du poivron cru qu'on utilise en France. On va utiliser votre sauce pour faire la même chose que ce qu'on aurait fait, mais on a ramené le côté kosovar. Do me thonë një recept tjetër që kena përgjedh për javën Goût de France, në vend se me përdor specat tona të zakonshëm, tani do të përdorim hajvarin. Do me thonë kjo është një ide që kem marrë kur kem qëndruar në Kosovë. Ça commence à devenir une évidence pour nous, finalement. Edhe për neve do me thonë u bë evidente, do me thonë atë shumë që po vim këtu që duhet t'i përdorim ato. On fasse attention, on commence à mettre du poivron partout. Kena filluar edhe në çdo recept tonë me vendos ka pak speca. Mirë që edhe ne kemi pas dikim me diçka. Po i falenderoj shumë për kohën që kanë gjetur të jenë sot me ne. Unë them që janë me fat të gjitha ata nxënës që do të kenë mundësi të shohin dhe të marrin këshilla nga afër prej tyre. E mbi gjitha po i falenderoj për krejt këshillat edhe receptat që na kanë falë deri Donc tani. on vous remercie beaucoup pour le temps que vous avez pris pour venir ici. Merci. Je pense vraiment que les élèves et les étudiants qui vont avoir la chance de vous rencontrer cette semaine vont avoir beaucoup de chance justement d'avoir vos conseils. Et on vous remercie également pour toutes les recettes que vous avez apportées au Kosovo.
Merci beaucoup. Merci à vous. Faleminderit Merci de nous shumë. avoir invités. Herave të tjera nuk do t'i lëmë me kaq. Do ta shfrytëzojmë o studion e diçka po zihet, o këtë që çka ka me ëngër dhe kanë me na përgatit ndonjë recetë për shikuesit Je tanë. vais vous faire une recette ici, soit dans le studio de Avec Dishka plaisir. Pozit. Më shumë kënaqësi. Shumë faleminderit. Merci beaucoup. Mirë, do të vazhdojmë tutje miq, patëm pra dy kuzhinierë të njohur francez, me të cilët folëm për kuzhinën franceze, folëm për javën e shijes franceze që është duke ngjarë këtë ditë në Kosovë dhe do të vazhdojmë tutje. Është koha që ju të merrni ofertat e atyre që kanë besim në televizionin 21, kanë besim në emisionin tonë të pasdites.